Përshkurtimisht, mbyllja e sezonit jashtë Final Four dhe largimi thuajse gjysmës së titularëve shënuan edhe fundin e një cikli të Tirana. Klubi nuk humbi kohë dhe prezantoi më njëherë projektin e ri, duke zyrtarizuar Bledi Shkëmbin si trener dhe Agim Ibrahimi në postën e drejtorit sportiv. Për dy ishkëlqetarët e famshëm, kjo është era e parë që bashkohen Bardhë Bluve. Me detyrën e tij Ibrahimi do të shfrytëzojë lidhjet e forta në ligat europiane pas karrierës së pasur si lojtar. Në anën tjetër, për Shkëmbin, Tirana është etapa e radhës në karrierën në stol dhe mundësia më e mirë që të fitojë titullin e parë si trener pas trofeve si futbollist. 44 vjeçari firmosi kontratë për dy sezone dhe për t'u bashkuar Bardhë Bluve vendosi të largohej nga drejtimi përfaqësuesi së 17 vjeçarëve, ku ishte emëruar vetëm pak kohë më parë. Më bërë e pyetjen që a është Tirana, në qëse së është Tirana, kush mund të jetë? Tani, nuk kam që atë themë. Tirana është një, nuk është vetëm një klub futboli, është një markë e madhe, e madhe, e madhe shumë. Dhe, pa tjetër që e pranova me kënajsi, me zi po presë të filloj punën, me zi po presë të formoj me ekipin, dhe çdo futbolista apo trajner ka ëndra, dhe unë kam ëndra dhe mija këtu të kjo klub, të cilat duat t'i realizoj. Ne kemi bas tregun vendas, mirë po për ndërhyrjet dhe për kualitet duhet të kemi lojtar nga jashtë vendit. Neve nuk na duhen lojtar veç për numër nga jashtë vendit, na duhen përforcime. Kështu që ai që vinte skuadra jonë nga jashtë vendit duhet jese përforcim për skuadrën, jo vetëm numër. Kështu që dësha të kese edhe pak mix, por thash në fillim se duhet jemi shumë të kujdesshëm. Mbi këtë klub, mbi këtë fanell, nuk është asgjë dhe nuk është askush. Të jemi të qartë në këtë klub, duhet ta përfaqësojnë gjithmonë lojtar me karakter dhe jo mercenar. Shumë e rëndësishme. Askush nuk është i përjetshëm këtu, por në momentin që marrim vendimin të kushtojmë kohën, punën, jetën tonë kësaj steme dhe këtij klubi, duhet të matemi mirë gjithë secili prej nesh, ose që afrohet te klubi, që të japi çdo gjë tonë pas një rezervë.